Kandidati për kryetar të Prishtinës nga Lëvizja Vetëvendosje, Shpend Ahmeti, ka reaguar pas arrestimit të tre deputeteve të Lëvizjes Vetëvendosje. Dënimet para zgjedhjeve, tentimet për manipulimet të zgjedhjeve, arrestimet sot të Albinit Donikës Albulenës janë për të testuar mbledhjen e qytetarëve, ka shkruar ai në profilin e tij në Facebook. Ndryshe, policia e Kosovës sot ka arrestuar tre deputetë të Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti, Donika Kadajbujupe dhe Albulena Haxhiu. Arrestimi është kryer me urdhër arrest që e ka lëshuar gjykata themelore në Prishtinë gjatë ditës së djeshme, pasi të njëjtit nuk janë paraqitur në seancë. Ata janë arrestuar në hyrje të kuvendit, ku pritej të hynë në seancë.